Vllaznia fitoi 1-0 në ndeshjen e katërt në kategorinë e parë ndaj Beslidhjes, duke u hequr e vetme me 12 pikë kampionatin. Është sërish braziliani Junior, i cili i dha fitoren Kuqe Bluve me një gol të shënuar me kokë nga ana e tij. Pas ndeshjes, trajneri i Vllaznisë Hasan Lika tha se pavarësisht asaj historie pozitive, deri tani skuadra ka ende shumë punë për të bërë. Besoj se gjithë pamje kishim të vështirë. Ne kishim të vështirë. Ndoshta në pjesën e parë mund duhet kishim shënuar sepse mendoj se zhvilluam ndeshje më të mirë se Beslidhja. Kurse shënuam atëherë kurse pritshim pjesën e dytë dhe aftësi individuale e së sulmuesit të Silvius që arritëm shënojmë gol, por pastaj nuk kemi pas mundësi për të bërë gol dytë, ishim më të qetë dhe me kalimin e minutave sigurisht Beslidhja na vuri shpeshherë në vështirësi sa që detyruam të përsoshim akoma më tepër në mbrojtje. Kemi nevojë të përmirësohemi akoma, aq më tepër që kemi zhvilluar ndeshje me skuadra më të forta të grupit tonë, siç ishte sot Beslidhja. Sigurisht është një skuadër e mirë, mirë organizuar, ka bërë ndeshje të mira, ne kemi ndjekur edhe ndeshje të tjera, apo Burrelia apo Dinamo, të cilat kanë dhënë maksimumin ka shënesh. Ne na duhet të fitojmë çdo ndeshje për bashkë të kundërshtarit, japim maksimumin, nuk duhet mendojmë për ndeshjen e radhës, gjithmonë për ndeshjen e radhës. Trajneri i Beslidhjes Ndriçim Kashami u shpreh se ekipi i tij nuk u shfaq në fushën e lojës, ashtu siç duhet për të përballuar një skuadër si Vllaznia. Humbja, qoftë edhe minimale, qoftë në rezultat më të thellë. Ideja ishte se përballeshim Vllaznia dhe jo se në justifikon, sepse ne luajmë përfitore, por nuk lëmë më të mirën e mundshme atë që kemi në dispozicion. Siç duket, pesha e bluzës që ka Vllaznia, edhe lojtarët që kanë luajtur në superiore, luajnë rolin e tyre. E patëm ndoshta tek ritmi i lojës. Ne na imponoi Vllaznia ritmin e vet, atë ritmin e qetë që ka. Dhe që ka cilësi është në goditë dhe në goditë standarde, që e një shpërqëndrim. Vllaznia në këto 4 javë ka patur ndeshje të vështira me skuadra si Korabi, Burreli, Dinamo, apo së fundi Beslidhja, duke i fituar të gjitha dhe duke qenë në rrugë të mbarë për objektivin që është dalja sërish në Superligë.